Historia më e re në kanalin KM TV. Përshëndetje të gjithëve. Ndryshe nga të gjitha historitë, edhe unë kam nevojë shumë për këshillat e juaja. Jam 24 vjeçare. Jam e martuar që 6 vite. Kam dhe 2 djem me krejt të mira. Puna është se në familjen e burrit gjithë kena pas probleme. Ata kam pas probleme edhe pa u martu unë, se kallëzoheshin vetë qka ju ka ndodhë e qka kam ba. Ama kështu probleme një herë a dy. Ama gjithë jetën me probleme nuk shkanë. Për çdo sen që u bëjta atë, mu kapshin mu. Ama e gjajshin, veç kur nuk është burri prezent. Veç kur u kanë në punë. Nëjse, u se bëjshat madhe. Pse me i kalzu familjes tem? Ose burrit, veç me i mërzit. Se burri, dy puna i ka majt, e keq për kur gjas nga kalon me hjek. U kam punëtor i sjellshëm e tënat i ka pas, Zoti i shala e run e i shala i ndihman, në gjdo hap të jetës. E on, mu qu me jam u shkryt atë, ja po më thët nana jo të kështë, ja vlavi motra, ku qysh zbajke. Po u durajsha, kur sum ka një mu, gjithë vetë, krejt, shpia. Tre kat, me djem, me buk, krejt prej meje, edhe dru dalsha me qa. Po nuk po bojke me i dhonë zarë, për dikan, që s'poja vlejke. Nëjse, problem pas problemi, e kuptoj ma edhe burri. Vendosem me dojnë banes, shumë mirë 7 muj jena kanë. Kur shkoj burri me i pa të shpis, e shkoj për dark atë. Kur u këthy krejt i ftat, zdi krejt në ryshe. A besani që edhe në banes rahat nuk nga galjon. Vjehra komandojke pri shpiz vet. O djali jem në lja punën asaj, se s'ka qka punan. Unë kishe me i një mu për qira e për haq. Se edhe dy djem, a jenë gëj nanën e vet. Më nalje. Okej, okay, i shkojsha urdrave të burrit, që shtojke unë amen. Nese, mas 7 muje unë domë, so mërzit edhe këshom për familjet vetë. Ja bajke nonës vetë, unë banën 7 muje pa ardhë në bujtë, atë. Ajo me nëzis petke me i thonë, hajde, e me shti keqë për mujë. Unë domë për një fjallë goje, që marë është me thonë. Edhe pse jena nda, ajton kohen po më shkrum, që shpenin vetin me ndarje. A e den që jena të vujtë si te, si onë, si djem. Knej nuk thejhet. Qka me ba që shme vepru? Në të thrast. A ba i gabem, kur të më shkruun aj, edhe on me i shkru. A heq. Harova me cek, që kur, sa jena nda, mos u interesu për djem dë vet. A kan me hongër, a kan me pi. Familja po mojnë mu, edhe banesan po ma pagun. Me shpres që kthehet e bohet mirë.
Shumë uftop, shihet se u ndon edhe mu edhe djem. Po si me ndalu diçka? Unë zdesha as qka o puna. Dhe lisa më thërë këtë qdo natë të kajtë. E të më thonë, si a mon kështo, ti më nje. Për një me është njëri shumë i mirë. Edhe ja nisi nana të më folë mirë për ta. Të më thonë shkon shpete aj e falë me ta, se ka po që ka pas respekt maksimal për mu. Ku shkova, i shkon beqaj vetë më shpe. E veta pëse s'po dojnë më këthy, ta duhet me t'kallzu diqka. I thash qka, ta nona jem po më shten me jakryat punën për natë. On s'po du, po s'po di qka po mban. Masi po jakryat punën, po këfilna, edhe pe kapi kryt se qka kom bo. E ajo më thët, në është djali jem, si që shto dohet me dash nanen, e jo grun. Aty s'kom duru, edhe i kom thonë, ka me nejt këto dhe disa djen nana jote. Unë më shetë në ndodhap, e ju në qizaj, edhe aj planaj. Kur ardhë nana e ti e pash, që ja dha do ujë, edhe për 20 minuta ndryshoj njëri. Kur ja nisi ajo, mi hek teshat, edhe ja nisi mja hek pantalonat këti, e brej, edhe ja nisi me ja lëpi shkopin. U doke si asi grue e përdoj. E tani aj veç rreke si ngrin. E kjo i hypi për mi, edhe ja kryke atë punën vetë e bërtetke. Kure kom një plakushën të bërtit, dësha me dalë mja nalë frymen. Po prita edhe pak. Edhe e thira vjehren i thash urgjant hajden shpet. Edhe ajo ardhë mas 10 minuta, pas qatë kohën kur kjo ke të emri ekstremin. Edhe e kanë zonë vjere, që kanë njës kjo me kalpë, të thonë djallin ka shti me zarë anajt nej, aj i besaj, unë dola prej dhe lapet, edhe aja met e habitor. Më tha, qka je duke bërë t'i këto? I thash, po të inqizoj ty. Dhe ja kalzova vjehrit vidjan. Pastaj, për të ndjekur vazhdimin e historis, bëje një video në like. Faleminderit që ndjekët historin time deri në fond.